kurbune të Kosovës, djem të ri t'njonës. Dashti Zoti, unë s'u kry detyra myslimanizmit të shqiptarit, e rendit të rive, që dulën për derë për gjithmonë. Kur bo ora 4 i ngarkun e murrën, 3 sahati e murrën një kamion me ngjyrë të verdhë, së roda, e shtinë mrena, edhe i ngarkun qëtë kamion. Këshin pas ngarku. Edhe u bajtën. U nisën, ku ngarkun, u nisën, shkun. Ku ardhë kamioni te dera, e ka kuqit i lumi Zot xheleshanuhu. Një gjysë ore, se s'hinin më mrena kurbune të Kosovës, djem të ri të njonës. Dashti Zoti, unë s'u kry detyra myslimanizmit të shqiptarit, e rendit të rive, që dulën për derë për gjithmonë. Kufomat i kishin marrë, por Zarifja nuk duroi pa vizituar vendin e ngjarjes së krimit. Në nuk ka zunë e me të si, rushta me djemë dhe krejtje me 24 vetë, 15 ushtarë gri. E ku je marrë për që atje, 6 sahati ju më shku drejt në oborr te kombi, mëngjes, pa u çu kërkush. Ku ju shku, kunën e rrushtës së kom gjetë, që shi kënë bërë janë, që i kënë mytë që të të ushtria. E ku marrë atë kunën dhe sot e kom, këpucët e djemve mos s'mujta me kuptu me gjetë, se ku kënë mytë, të ushtrive, kripza, briska, paqetat duhanit, Kunat heknit, pushkatunet, saptune, ku i ma vit te kompi dy par dru, në kom dalë. Të të ushtrive. Edhe i preka me dorë, uf, uf, dru këtu. Copat flokëve, është i me flokë, Ka s'kum pa dy javë ditë nona 15 ushtarëve, edhe Katër mashve të mi jam konë. Veç me u këqyrë gjakin shenjët, me sa bashku isha. Hajde tash sa shty gjoj vendin e dy, dvashve kam i kënë mytë, që i kënë. Kur shkova, më thanë që ndhejna ka u, da shkova. Ka Përdhazi, i shkon si gjiri aty toka, si gru, e gjaki nuk po ngrike kurrë, se gjaki ma zara ka pi agin toka, edhe i shkon e grup me gjak, edhe në qatë haz që a ngrinje, oh, pasha Allahin, e që ke dorë po m'doket sot, ja boj, tut, e që kum ka dalë gjaki përmi gishta. U, thash gjaki njonës. Që e duar pak me borë shpërlava që punën e rusës në dorë, thash kunatit, hajde, Abdullah, thash shkojmë shpi, ku kënë mytë krejt.